Mirë mbroma të gjithve, unë jam Dafina Hysa, ku është emisioni Argument në televizionin Scan. Do të kemi sonte në fokus hartën e re gjyqësore, e cila ka shkaktuar mjaft debate e pa diskutim pritet të shkaktoj edhe problematika për qytetarët, pasi redukton ndjeshëm numrin e gjykatave në vend, duke bërë që qytetarët të udhtojnë disa orë deri në gjykatën më të afërt për gjitha problematikat që do të kenë e që do të mund t'i drejtohen gjykatave për zgjidhjen e tyre. Ne do të diskutojmë gjërësisht me të ftuarit që unë kam sonte në studio, në fakt është një panel me të ftuara për herë të parë në Argument, është edhe argumenti i fundit për këtë sezon. Kam kënaqësim të kem në studio zonjën Drita Avdyli, që është presidente e Dhomës Kombëtare të Ndërmjetësve. Kënaqësi të kemi në studio, mirëseerdhët. Faleminderit dhe kënaqësia është e imja që jam pjesë sonte ke Argument i fundit. Dhe ne me argument do sqarojmë çdo gjë. Pa diskutim shumë e rëndësishme, avokaten e njohur zonjën Denisa Daka, mirëseerdhët. Shumë kënaqësi që jeni në Argument. Faleminderit për ftesën. Do të na bashkohet më pas edhe zonja Rida Skëndaj, drejtore ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, e cila ende është në ambientet e Komisionit të Ligjeve ku sot është zhvilluar një seancë maraton në një farë mënyre dëgjimore për sa i përket pikërisht hartës së re gjyqësore. Dhe në një lidhje të drejt për drejt me Skype, do të kemi edhe avokatin Arben Lena. Përshëndetje, zoti Lena, kënaqësit jemi bashkë në këtë lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, kënaqësit e për mua. Në fakt, unë do të anis me ju, zonja Daka. Po, pa tjetër. Avokate, jeni bashkuar sigurisht si pjesa tjetër avokatve vendimarjes së Dhomës Kombëtare në lidhje me hartën e re gjyqësore, qëndrimin që keni mbajtur. Pritet, janë zhvilluar protesta deri tani, bojkot i punës, pritet të ketë në tjetër tubim gjatë ditës së nesërme. Çfarë po ndodh? Po, Dhoma ka marrë një farë iniciativash në fakt mbas konsultimeve të gjata me grupet e punës duke qenë kundra hartës së re gjyqësore, e cila sipas me edhe jo vetëm nuk do të jetë një instrument që do të siguroj drejtësi në gjykata dhe qytetarët nuk do të kenë akses në drejtësi. Dhoma ka parashtruar një sër argumentash, duke qenë se avokatët e njohin në thelb problemet në gjykata, një sër argumentash pse harta gjyqësore nuk do të implementohet dhe ky vendim do të shfuqizohet sa më parë. Duke parashtruar pra një sër arsyesh bazë, nuk janë marrë parasysh për fat të keq, dhe kjo është krijon një president të rrezikshëm. Për këtë arsye ne kemi bojkotuar seancat. Këshilli kombëtar ka dalë me një sër vendimesh, janë bojkotuar seancat, nesër ka një tubim para KLG-s. Janë vendime të drejta, shpresojmë që KLG-ja të reflektojë, ministri i drejtësisë të reflektojë, ky vendim të shfuqizohet pasi qytetarët pasi për sistemin e drejtësisë, që do të krijojë një kaos total, do të jetë domethënë një regres në implementimin e kësaj reforme që për shumë arsye në radhë nuk është drejt dhe është gati spekulative, sipas meje. Zoti Lena, mendoni se do të ketë një reflektim sa i përket hartës, konfigurimit të ri të hartës gjyqësore në vend pas të gjitha këtyre reagimeve që kanë ardhur deri tani? Shikoj që në fillim të protestës, unë e kam theksuar dhe e kam thënë që nuk presim ndonjë reagim nga ekzekutivi, pasi duke tepër i qartë qëllimi i ekzekutivit. Kuptohet që neve kemi pareqitur kërkesat tona të cilat janë artikuluar nga Këshilli i Përgjithshëm në përputhje me ligjin. Pritshmëritë nga që të kishte një reagim ishin shumë të vogla. Një pyetje e drejtë që mund të ngrihet nga ana juaj është që ndërkohë që pritshmëritë ishin shumë të vogla, atëherë pse u ngritën protestë? Ne u ngritëm protestë sepse protesta e avokatëve dhe bojkoti i avokatëve në mbrojtjen e ligjshmërisë shkon për te interesave të avokatëve. Ne u ngritëm në protestë dhe në bojkot që të tregojmë të gjithë popullit se çfarë po ndodh. Ngritëm në bojkot që të kuptohet se sa e rrezikshme është kjo hartë gjyqësore, e cila përveç se eliminon dhe përshtirëson aksesin drejtësi, është një hartë gjyqësore e cila bën shumë të mundur kapjen e pushtetit gjyqësor dhe kontrollin e plotë të pushtetit gjyqësor. Kuptohet që hartuesit dhe ideatorit e kësaj harte gjyqësore, që në momentet e parë kanë ditur shumë mirë se çfarë po bëjnë, nuk është puna që nuk e kanë ditur apo kanë qenë individ të cilët nuk kanë patur arsimimin e duhur. Ata e kanë ditur shumë mirë çfarë po bëjnë, duke ditur shumë mirë çfarë po bëjnë, e kanë ditur shumë mirë se deri ku do shkojnë dhe gjithashtu dhe ne kemi ditur shumë mirë që ata s'kanë kujt të reaguar as pak.
Zot Ilena, jemi në të situatë për shkak se reforma në drejtësi ka nxjerr jashtë sistemit, më saktë procesi vetingut, një numër të konsiderueshëm si gjyqtarësh ashtu edhe prokurorësh, një proces që pritet në fakt të ketë largime të tjera, të shoqërohet me largime të tjera në radhët e gjyqësorit edhe të prokurorisë. Në këtë situatë, mund të kishte një zgjidhje tjetër në vlerësimin tuaj? Shiko, pikë së pari një herë harta gjyqësore se po mundohet të paraqesin hartën gjyqësore si pjesë të reformës drejtësi. Harta gjyqësore nuk është pjesë e reformës drejtësi. Dhe kjo është pranuar edhe nga eksponentë të opozitës. Por është një pasojë e reformës. Është e vërtet kjo... Udhëro? Është një pasojë e reformës, për shkak të reformës dhe vakancave të krijuara në sistem, nuk janë ndryshuar të shkojnë në këtë zgjidhje. Nuk mendoj që është pasojë, nuk mendoj që është pasojë e reformës. Sesa është pasojë dëshirës për të patur të gjitha pushtetet sa më afër, sa më të kontrollueshme dhe për të patur sa më në dorë. Për sa i përket reformës drejtësi, kuptohet që ajo do kishte vakanca. Reforma drejtësi u nis me këmbën e gabuar dhe me drejtimin e gabuar. Reforma drejtësi duhet të nisej nga poshtë lart dhe jo nga lart poshtë. Megjithatë, për sa i përket vakancave, ekziston sistemi anglosakson i emërimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, i cili për mendimin tim është sistemi më i mirë dhe askush nuk mund të thotë që një avokat i përgatitur me përvojë apo i cili të ketë dhe një figurë të pastër për sa i përket problemeve të tjera, nuk mund të jetë një gjykatës i mirë. Ndërkohë që anglosaksonët e kanë të përcaktuar që gjyqtarët nuk i marrin nga shkollat, por i marrin nga radhë avokatëve. Mirë, ju po referohet një sistemin të common law, kur në fakt në Shqipëri zbatohet civil law. Pra jemi në dy sisteme krejtësi të ndryshme. Do duhet të bënim ndryshime që në kushtetutë dhe në ligjet më të rëndësishme për të bërë këtë lloj zgjidhje. Shiko, është faktikisht ne po jetojmë në një botë në cilën sistemi anglosakson është sistemi më i qëndrueshëm, kështu që Të tjerat janë komente dhe unë nuk dua që të zgjatem shumë. Sidoqoftë, vakancat në gjyqësor mund të plotësohen qoftë duke marrë dhe duke punësuar njerëz me kontratë për një periudhë kohë të caktuar. Pastaj në rast se këta njerëz japin prishmëritë e duhura, mund t'i mbash në punë. Unë nuk e mendoj që situata nuk ka zgjidhje, çdo situatë ka zgjidhje, por një situatë e keqe nuk mund të përmirësohet me një zgjidhje akoma më të keqe. Dhe kjo situatë e keqe që e përmendët, nuk mund të përmirësohet me një zgjidhje akoma më të keqe që është harta gjyqësore. Harta gjyqësore është një shkatërim më tej për këtë sistem drejtësie të dobitur që ne kemi. Zonja Avtyli, një drejtësi e vonuar është një drejtësi e vonuar është drejtësi e munguar. Kjo hartë e re gjyqësore në vlerësimin tuaj do t'i largojë edhe më shumë qytetarët dhe aksesin e tyre për të pasur dhe për të kërkuar drejtësi? Tani unë i respektoj dhe avokatët, por në fakt të gjithë qytetarët, por dhe të gjithë që na ndjekin në këto momente, duhet mësohen që përzgjidhjen e konflikteve janë gjithmonë dy rrugë. Është rruga jashtë gjyqësore dhe është rruga gjyqësore për cilën avokatët dhe sistemi po ndodhet pra drejt kësaj harte. Por mos harojmë që ndodhet edhe zgjidhja alternative e gjithë konflikteve dhe mos marveshjeve bazuar një ligj me një profesion që është ndërmjetësimi. Pra, unë i bëj ftesë gjithë avokatëve dhe sigurisht dhe këtyre qytetarëve që janë në këto qytete që presupozojnë që do mbyllen gjykatat. Jo, presupozojnë, është tashmë fakt. Kur të hyjnë në fuqi. Atëherë, në këto qytete, ju e thatë që do bëjnë kilometra të gjatë këto qytetarë, unë i them që jo, në këto qytete ku do mbyllen gjykatat janë ndërmjetësit dhe janë zgjidhje jashtë gjyqësore, për të cilët, jo vetëm kaq, por në ndryshim dhe nga një vendim i gjykatës së shkallës parë, është titull ekzekutiv, palët vendosin vetë, nëse gjyqtari bie me short, ndërmjetësin e zgjidhin vetë, fitojnë shumë kohë. Pra hartën e re, nuk e shihni si një problem në lidhje me qytetarët që i largon ata, nuk kanë aksesin e duhur për të kërkuar drejtësi në gjykatë? Jo, sepse ato mund të provojnë alternativën me ndërmjetësim, dhe nëse nuk arrijnë zgjidhjet me ndërmjetësim, mund t'i drejtohet gjykatës. Sërish gjykata. Por edhe e cila do të punojë në qytetin e tyre. Por edhe gjyqësori që sqarojmë dhe teleshikuesin,
por dhe avokatët, edhe në gjysor, në bas kodit procedurës civile, që kemi arritur të ndryshojmë, gjyshtarët në çdo seancë, në çdo shkallë, në shkallën e parë të gjysorit, në apel, apo të lartën, duhet detyrimisht informojnë palët dhe t'i çojnë drejt ndërmjetësimit. Por kjo gjë nuk ka ndodhur, megjithëse ne kemi futur dhe vlerësimin se sa çështje referohen dhe tek vlerësimi i gjyqtarëve nuk po ndodh. Ka koha ndoshta tani që njerëzit ta kuptojnë xhepin e tyre sa më shpejt. Pra, ne themi që jemi aty pranë gjithë qytetarëve për zgjidhur hallet dhe konfliktet e tyre vetëm me disa orë. Pra ndoshta me 2-3 seanca ndodhin zgjidhjet dhe jo vetëm kaq rregullohen marrëdhëniet midis njerëzve. Nëse në një vendim gjykate mund ndihmoj dhe avokatja. Njëra pal humb dhe njëra pal fiton, pra nuk zgjidhet ky konflikt. Biles konflikti thellohet akoma më shumë, ndërsa në ndërmjetësim nëpërmjet takimit të palëve, nëpërmjet negocimit, nëpërmjet gjetjes së rrugëve me fjalë pikave ku i bashkojnë ose ku i ndajnë palët, duke mbajtur pastaj pjesët ku i ndajnë dhe duke sjellur sugjerimet atyre, ne arrim që palët i çojnë drejt në zgjidhje. Do diskutojmë më pas. Më e rëndësishme është që është titull ekzekutiv. Do të fokusohemi më shumë tek problematikat që do të krijojë kjo hartë re gjyqësore dhe më pas edhe zgjidhjet e mundshme që të gjithë avokatët edhe ndërmjetësimi. Po, të gjithë avokatët li drejtohen pra le të sjellin klientët tek ne. Mirë, siç e tham që në nisje është një seancë posaçme, seancë dëgjimore në Komisionin e Ligjeve e cila vijon ende prej më së 6 orësh, është edhe në këtë moment duke u zhvilluar, madje duket se po diskuton Ministri i Drejtësisë Xhafaj. Gjithsesi ne do të shohim të përmbledhura disa nga deklaratat gjatë ditës së sotme në këtë komision e do të kthehemi më pas në studio. Dua të lëm askënd që të interpretojë që mund ta shfrytëzojnë qëndrimin ton politikisht kush të dojë, por ne nuk i përkasim asnjë parti politike, i përkasim grupimin ton të krijuar me ligj në mbrojtje të interesave të avokatisë në këtë vend. Harta gjyqësore nuk është reform drejtësi. Ne nuk kemi hallin se si do paguemi. Përkundrazi, është fundori ai që do t'i rëndoj xhepi. Kemi hallin që drejtësia të jetë eficiente. Me këtë gjyqësore nuk është eficiente drejtësia. Ne nuk besojmë që ju e keni seriozisht. Dhe erdhëm këtu nga të për të dy palët, doja them të dy krave, mos marr rolin e liderit. Përkundrazi, un jam një qytetar që familjen time e kam dislokuar në Shqipëri. Ju pa bëni hartën territoriale, ju se keni me seriozitet hartën territoriale. Se po ta keni me seriozitet hartën territoriale, kërkesa jone fundit është pezulloni këtë proces të hartës gjyqësore, bëni hartën territoriale, sepse pushtetet shkojnë paralele nga pikpamja e organizimit. Dhe atje pasaj, në bazë të hartës territoriale, bëhet faturat, bëhet zgjidhja përfundimtare. Avokatia ka marrë flamurin duke bojkotuar edhe sistemin gjë e cila mua më duket flagrante, sepse janë në shërbim. Para punës, ne nuk kemi ardhur që të japim llogari për qëndrimin tonë për bojkotin, për të qenë të qartë. Nuk ka qenë një produkt i Edi Ramës dhe i firmosur nga Naroida Llagami, ka qenë një produkt i grupit punës. Në grupin e punës, në fakt, kanë qenë përveç përfaqësues të këshillit largjysor, gjykatat, kanë qenë edhe Ministria e Drejtësisë. Kemi marrë ekspertizën e Këshillit Evropës, morëm ekspertizën e projektit të USAID-it, morëm ekspertizën e delegacionit evropian përmes për projektit e Euralusit. Mirë, kemi ndjekur një pjesë të deklaratave të bëra gjatë ditës së sotme në Komisionin e Posaçëm, i cili vijon ende në Komisionin e Ligjeve, një seancë dëgjimore me të gjitha palët e interesit të përfshira në hartën e re gjyqësore. Si pa deklaratat, një pjesë të tyre kishim shkëputur, zënja Daka. Po, për mua janë gjitha të rëndësishme, janë grupe interesit, se cili shprej qëndrimin e vetë, zërat avokatëve në fakt duhen të gjuar. Ne jemi domethënë drejt për drejt me gjyqësorin, jemi drejt për drejt me problemet dhe më vjen keq që do të krijohet pra siç e thash një president i rrezikshëm duke mos u dëgjuar zëri i avokatëve, ka qenë refraktar qëndrimi i KLG-s dhe i gjithë aktorëve të këtij procesi. Dhe unë për mua paksa, po, në përgjithësi në Shqipëri po, reagimet nga grupet e interesit vinë pasi miratohen ligjet. Pra nuk i kemi në fazën e parë. Jo, nuk është e vërtetë. Por kjo nuk duhet të ndodhte sepse ju jeni njohës të ligjit shumë të mirë. A kishte diskutime paraprake, ka pasur tryeza konsultimi dhe kundërshti sepse ne në fakt qëndrimet e dhomës edhe të avokatëve në përgjithësi po i shohim pikërisht pas momentit që u miratua harta. Pra nuk kemi pasur më herët reagime të tilla. Më lërta sqaroj që në momentin që kanë qenë pjesë e grupeve të punës, avokatët kanë përcjellë mendimin e tyre, kanë qenë
kundra hartës gjyqësore, duke specifikuar faktin që, domthonë, ka qenë e përfshirë në ligjin 94-ën. Ka qenë, domthonë, janë shkrirë gjykatat e zonave në 94-ën dhe është bërë një gjykatë apel në 97-ën u shkri prap u shpërbë, duke u përcjell, domethënë, duke u përcjell një relacion përkatës, domethënë, problemet që u hasën, që të cilat përkojnë me qëndrimin tonë në këtë rast. Pra, në qëndrimin e ligjvendësit në atë moment, në 97-ën që gjykata e apelit u shpërbë për të bërë edhe një herë 6 gjykatat e apelit, u specifikuan, domethënë, të gjitha ato çfarë nuk shkuan në këtë proces. Mungesa e eficiencës, mungesa e shërbimit, mungesa e aksesit të qytetarëve. Pra një sër probleme, cilat problematika, cilat neve i kemi përcjell. Pra këta janë përcjell që në momentin e konsultimit. Një përfaqësi e avokatëve ka qenë pjesë e grupit të punës gjatë gjithë kohës dhe këto problematika janë përcjell. Do të thënë ngarke, por nuk janë konsideruar. Pra sugjerimet e tyre nuk janë marrë në konsiderat edhe të përfshira në draftin final. As nuk janë dëgjuar fare dhe kjo do krijojë një precedent rrezik. Prandaj është përshkallëzuar edhe qendrimi jon. Për këtë arsye ne mendojmë domethënë të mbajmë një qendrim domethënë akoma dhe më të fortë dhe më të prerë, në mënyrë që domethënë kolegjoja dhe autorët e kësaj reforme dhe autorët e kësaj harte gjyqësore të reagojnë, pasi domethënë më lejoni të them cilat janë pikat, cilat janë pikat. Problemet që shihni ju. E para do shtoj nga kërkesa nëpër gjykata. Një gjykatë apeli sot më lejoni të sqaroj që ende presin në radhë të gjykohen çështjet e vitit 2017. Nëse do të vinë ato çështjet e gjykatave të tjera, domethënë gjyqtar, ato qytetar do të presin ndoshta edhe 20 vite për të marrë atë vendimin përfundimtar apo për të marrë atë verdiktin e gjykatës. Vazhdon drejtësia ajo, pasi do të mungojë eficienca në gjykatë, do të ulet cilësia e shërbimit. Për më tepër neve kemi gjykatat e apelit janë të konceptuara për X gjyqtar, ndërkohë që do duhen ambiente shtesë, do të ketë kosto shtesë. Në një vend kaq të varfër, domethënë një faturë e tillë financiare do të ishte fatale. Pasi këto para mund përdoreshin në shumë sektor që janë imediate dhe të ndjeshëm në Shqipëri. Dhe janë gjykata të sapo strukturuara dhe sapo të ndërtuar që do të ngelen bosh, do të ngelen pa asnjë funksion. Ministri Manja sqaroi që do të ngelen hapur, por domethënë po do ta shohim vetë deklaratën edhe unë kam ndjekur, më lejo të them çfarë kam ndjekur. Edhe për teleshikuesit në fakt e ndjekim deklaratën e ministrit. Patjetër, dhe dua ta komentoj. Dhe dua ta komentoj, patjetër. Harta është atribut i kësaj zonjës këtu. Është pushteti pavarur kë. Dhe, kur flas për zonjën, me shumë respekt përfaqësoj Këshillin e Lartë Gjyqësor, dhe është diskutuar shumë këtu pse duhet të jetë ministri i drejtësisë këtë proces. Dhe ligji thotë shumë qartë. Harta si produkt teknik i Këshillit Lartë Gjyqësor, që ka një procedurë dhe një proces të gjatë si hartohet deri tek mbritja e propozimit zyrën e ministrit, është aty pikrisht për buxhetimin dhe logjistikën që do të duhet ketë kjo hartë. Për kaq është ministri i drejtësisë. Harta e re gjyqësore, të nderuar koleg, për mua si ministër drejtësie, sot është çështje e zbatimit të ligjit. Nëse ka probleme ligji, nëse ka probleme me hartën e re gjyqësore që merë në konsiderat indikatorët e ligjit, unë jam në vëndin në tempullin e parlamentarizmit. Mund merëni të ndryshoni ligjin. Mirë, jemi këtyre në studio, kemi ndjekur deklaratën që është bërë sot në seancën e posaçme në Komisionin e Ligjeve nga Ministri Manja. Po, ministri sigurisht në mbroj qëndrimin e ti, a i ka tashme një qëndrim të caktuar dhe mbron me gjithë autorët e kësaj. Unë dua të shkëpus një fragment. E preashtoj ekzekutivin, është pushtetin dar gjyqësori, kështu që janë pushtetet e ndryshme. Ashtu i takon të flasë, unë nuk jam dakord në princip, unë dua të ndalim ke një pjesë që është me dobi për publikun. Zoti Manja sqaroi, do me thënë gjykata do të ngelen, do të jenë eficiente, ose do të jenë në funksion, po pa shpjeguar se si. Ndërkohë që dosi do të hidhe në short në gjykatën e apelit në Tiranë, çfarë do të ngelet atje? Kërkesat dhe padit dhe dosit do të shkojnë, domethënë të gjitha do të hidhen në short në gjykatën e apelit Tiranë. Mund të ngelet arshiva e vjetër, por kjo nuk do ketë asnjë dobi për qytetarët. Ndërkohë që me rëndësi për të sqaruar për publikun dhe për ju janë kostot që do të rëndojnë me qytetarët. Pra nëse në gjykatën e apelit ose në gjykatat e zonave, po sillim në vëmendje, nga 22 gjykata të shkallës së parë do të veten 12 të tilla, nga 16, po, 16 nuk do të jenë dhe nga 6 gjykatat e apelit do të jetë vetëm një gjykatë apeli. Pra nuk e përfundova mendimin tim, pra 94-ën pra u konceptua që të shpërbëheshin gjykatat e zonave, ashtu quheshin atëherë, dhe u bë një gjykatë apeli.
dhe mbas një sër problematikash në radhë që u reflektuan në kohë, u vendos prap, u shfuqizua neni 4 i ligjit përkatës dhe u zhvendosi të shpërbëhet gjykata apeli dhe të bëhen sërish 6 gjykata apeli, duke u përcjell pra një relacion përkatës nga autorët e hartës gjyqësore në atë moment, ku evidentoi domethënë në të tjera atë faktin që atë mungesën e eficiencës, mungesën e cilësisë shërbimeve dhe mungesën e aksesit të qytetarëve në proces, duke u specifikuar gjithashtu si dhe në këtë rast kostot e larta për qytetarët. Pasi, nëse një qytetari i duhet domethënë të paguajë një tarifë, domethënë një studio ligjore 50.000 lekë të reja, do duhet sot domethënë të paguajë edhe kostot e transportit dhe kostot e qëndrimit të avokatit. U duhet për të parë një dosje, ndoshta duhet të vinë 4 ose 5 herë në Tiranë, pasi ngarkesa e gjyqtarëve dhe sekretarëve është e madhe dhe nuk do të mundësohet që ta shikojnë në kohë, duke përfshirë këtu dhe shtyrjen e proceseve gjyqësore, zgjatjen e proceseve gjyqësore, vakancat e ndryshme për shkak se gjyqtarët ikin kohë pas kohe dhe do sillni vëmendjen tuaj që një çështje gjyqësore hidhet edhe 4 ose 5 herë në short për shkak të vakancave të krijuara të gjyqtarët, pra vetëm në gjykatën e shkallës së parë mund të shkojë domethënë deri në 3 vjet, marrim një seancë një herë në 6 muaj. Sot janë caktuar data në shkurt në dijenin tuaj dhe dhe më thënë atë qytetarët po mbasin tërsisht besimin ke drejtësia, pra ka një mungesë aksesit të plot dhe harta e re gjyqësore e te i kaloi, pra e rëndoi situatën duke kryuar një kaos total. Qytetarët janë paqartë, ka shumë qytetarë që po tërhiqen nga proceset, nuk kanë besim ke drejtësia, duan t'i zgjidhin në mënyrë të tyre, dhe domethënë përpos edhe vakancë edhe problemet që u krijuan me grevën, me pandeminë, me gjitha bashkë, qytetarët nuk po marrin dot drejtësi dhe janë krejtësisht paqartë për çfarë po ndodh, janë krejtësisht pasigurt për jetën e tyre dhe nuk kanë më besim se do të zgjidhen në kohë dhe në kohë dhe me eficiencë çështja e tyre. Dhe për këto arsye duat ata janë gjithë skeptik dhe një gjë tjetër që dua të shtoj është që avokatët e rrethëve nuk do të mbijetojnë, do të rrethëve të vogla e kam parasysh duke ndarë dhe problematikat me kolegët e mi në përrethe, nuk do të mbijetojnë shumë prej tyre për shkak se qytetarët në përrethe nuk do të mund përballojnë koston për studit avokatis për ndjekur në çështjen në Tiranë, do të jenë kosto të rënda për një qytetar në kushtet vështira, për një qytetar në Tropoj, në Gjirokastër, në Saran, do duhet të vinë domethënë ndoshta edhe 10 herë ose 15 herë në Tiranë, për çështjet penale gjithashtu, për shembull për dënuarit ose për ata paraburgosë që do të vinë për një masë sigurimi ose për një çështje penale, do u duhet vinë 10-15 herë, do të ketë kosto të shumë të konsiderueshme, të cilat pra, domethënë të gjitha bashkë në tërsinë e tyre nuk përbëjnë një risi dhe nuk përbëjnë as dobi për asgjë, por përbëjnë në të total një kaos edhe regres në gjithë situatën që unë shpjegova. Paka shumë. Po, nuk di nëse janë shumë për të thënë, më falni që po dua t'i them të gjitha bashkë, por të mundohem t'i përmbledh dalin nga darë. Do t'i themi të gjitha, zoti Lena, jemi në lidhje me zotin Lena? Po. Kolegja juaj përmendi rreshtoi në fakt një sër problematika që pritet të shkaktojë harta e re gjyqësore në vlerësimin e saj, por edhe një pjesë të konsiderueshme të avokatëve. Është më shumë problem për qytetarët sa i përket aksesit, apo edhe ju do t'i vuani, edhe ju si specialist, si ekspert, si avokat do t'i vuani problematikat e kësaj ndarje? Shiko, është vërejtit e kolegës ishin nëse të drejta, por unë mendoj që harta regjusorë përvesë e këtyre është një hartë katastrofike në çdo pikpamje. E imaginoni ju në një ditë të vetme, në gjykatën e apelit të Korçës shoqëroheshin 3 burgosur. Do me thënë, e imaginoni ju 5 gjykata apelit që do mbyllen, 15 të burgosur do shoqërojnë vetëm nga këto gjykata që do mbyllen në gjykatën e apelit Tiranë. Dhe afërsisht 15 të burgosur nga gjykata në apelit Tiranës, i vend 30 burgosur. Këta 30 burgosur, se ka ca kushtet caktuara për shoqërimin e një burgosur, çdo i burgosur duhet jetë më vete në makinë, një burgosur i sigurisë ullët është me 2 polis, një burgosur i sigurisë lartë është me 3 polis, plus shoferin. Do me thënë, e imaginoni ju ku do sistemojnë gjithat burgosur? E imaginoni ju se çfarë kaosi dhe katrakurë do bëhet vetëm me këtë aspekt të çështjeve penale? A zhdon dhe një shpjegim deri tani nga hartuesit e kësaj harte? As një loj shpjegimi. Një problem që ngrita unë takimin qëndrorit të dhomës avokatis që është bërë në Tiranë, në mënyrë
te bëj të vrajsh më shtën, nuk ashtë të duhet ty me këto pun, është deklarat që gojni, e Ministri Drejtësisë nuk ashtë të duhet ty me këto pun, ka thënë, këto pun i dim ne, ju e shkoni punën tuaj. Të gjitha këto, kjo është një harë totalisht e pasurit. Jo, një minut. Vetëm një pyetje, Desha. Jo, një minut, lutem. Ka të përfajsues, kjo të gjëja, duke se dhoma avokatis, ka Zonja Avdulli do vazhdoj dhe me ju, mos më bëzisni, prisni pak. Jo vetëm kaq, kam nuk ju ndërpyeva, mos më ndërprisni. Teknologjia. Nuk ju ndërpyeva, mos më ndërprisni. Dakor. Tani të mbaroj unë. Për sa i përket çështjeve penale do jetë një katërhur e vërtet. Për sa i përket që transferimit të dokumentacionit, duke patur parasysh transferimin e dokumentacionit të gjykatave të mbyllura më parë, kjo do kërkojë 2 vjet e gjysmë kohë. Vetëm transferimi i dokumentacionit do kërkoj 2 vjet e gjysmë kohë. Për sa i përket asaj deklaratës që gjykatat do ngelen në funksion dhe në shërbim qytetarit, kjo është një deklaratë e pavërtet, sepse kolegja aty avokate e di shumë mirë, në qoftë se ti do të marrësh një vërtetim apo një dokument nga një dosje gjyqësore, do ta marrësh në atë gjykatë ku është dosja, ku po gjykohet. Në qoftë se do marrësh një vendim, do ta marrësh në atë gjykatë ku po gjykohet dosja. Pra në qoftë se do kesh vetëm gjykatë apeli, do t'i marrë vetëm gjykatën apeli. Pra, kjo është një katastrofë e vërtet. Për sa i përket dua të them dhe diçka për zonjën Abdyli, me që se më ndërhy. Kishtë një pyetje në fakt, kam një pyetje. Jo, jo, një minut, lutem, të lutem një minut. Në kodin e procedurës civile, sepse po i dhe në ca, kështu që nuk kanë që duhen avokatët, se do keni ndërmjet, si do keni noterit. Në kodin e procedurës civile, nuk ka asnjë nen të vetëm që të përmendë ndërmjetësimi. Po kodin, si kur të jetë në nenin 25... Në kodin e procedurës civile përmendet përpjekja e gjykatës për ta zgjidhur çështjen me pajtim. Jo, pajtimi, avokat, të lutem, bien keq. Jo me ndërmjetësim. Pajtimi nuk është ndërmjetësim, janë dy koncepte të ndryshme. Nëse zonja Avdyli mund të më jap mua një kazus të vetëm ku një gjykatë në Republikën e Shqipërisë të ketë dëshuar titull me të ketë dëshuar udhë ekzekutimi. Po diskutojmë me efektet e hartës së regjistore, efektet e pritshme. Mbi vendimin e ndërmjetësit, do isha dakord. Po le të më jap një kazus të vetëm për këtë fakt. Shiko, pasaj vazhdojmë me to. Mos u acaro. Keni çitoni avokatët, se na keni ne, s'keni çitoni avokatët se ja u gjidhim çështjet ne, mos u mundoni me avokatët, se avokatët ju marrin më shumë lekë. Zonjelena, nuk partikulohet. Desha të pyesja, ju dhoma avokatis keni një antar në KLG. A i keni për cilë të shqetsimin tuaj në KLG? Kjo ishte pytja i me parë. Po ju iritoheni. Atër po vazhdoj të përgjigjen dhe kësaj pytje. Po. Si antarë i Komitetit Drejtus dhe Këshillit të Përgjithshëm të Dhomës Shqiptare dhe Avokatis, kemi marrë informacion të plot, ne kemi dy përfaqësues në KLG, jo një. Në bazë ligjit nga rast dhe avokatis gjithen dy përfaqësues në KLG. Në votimin e hartës gjyqësore në KLG, një përfaqësues i dhomës avokatis ka dalë kundër kësaj harte gjyqësore dhe një përfaqësues tjetër ka votuar pro hartës gjyqësore. Neve si komitet drejtues do ta dërgojmë në Këshillin Disiplinor dhe mendoj që komiteti disiplinor do marrë një mas ndëshkimi model, pasi kemi një avokat i cili vepron në mënyrë të hapur dhe mbështet të gjitha veprimet kundër interesave të avokatëve. Kjo është situata. Një antar avokat i KLG-s ka votuar kundër hartës gjyqësore dhe një antar i KLG-s që vjen nga dhoma e avokatisë ka votuar pro hartës gjyqësore. Paka shumë, domethënë, në lidhje me procedimin disiplinor të këtyre personave, kjo është. Të gjithë personat e tjerë që kanë thyer bojkotin do kalojnë në komitetin disiplinor dhe Komiteti Disiplinor do vendosë për ta. Me sa di unë që ditë nësot me është vendosur një mas pezullim të rëmujor për një avokat i cili kishtë vajtur në një seancë, një avokat i dhomës së Fjerit, por do vazhdojt, grëftyësit janë shumë pak, nuk është e vërtet, ajo që është për cilë në media, në disa media, jo në gjitha, grëftyësit janë afërsisht 13-14 vetë, në gjithë Republikën e Shqipërisë. Do me thënë, duke marë parasysh, që avokat në Republikën e Shqipërisë, avokat që ushtrojnë profesionin
do më thënë që vazhdojnë, janë aktiv në ushtrimin e profesionit tyre, janë afërsisht 2500 vetë, nga në 2500 vetë, janë vetëm 13 vetë që kanë dalë kundër vendimit të këshillit përgjithshëm. Pra është një numër shumë i vogël, krahasuar me numrin total të avokatëve. Po, mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare. Mundem dhe një pyetje zonja Dili pas hapësirës publicitare. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi më pas në studio. Pasaj hapësire publicitare, jemi kthyer në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë e emisionit Argument në televizionin SKA, ne sonte kemi në fokus pikërisht hartën e re gjyqësore. Ka pasur mjaft debate, diskutime, edhe sot një seancë maraton në Komisionin e Ligjeve, është bashkuar në këtë moment me ne në studio, pikërisht vjen pas kësaj seance, pra pas fjalës që ka mbajtur në këtë seancë dhe zonja Rida Skëndaj, drejtore ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Mirëseerdhët, shumë kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit. Zonja Skëndaj, mund të na thoni se si po përmbyllej kjo seancë dëgjimore? Seanca për aq kohë sa unë arrita ta ndjek, pasi nuk munda të jem deri në përfundimin zyrtar të saj, rreth 6 orë gjysëm, mund të them që shumë pak kohë në fakt ju dha gjatë kësaj seance dëgjimit të atyre që nuk përfaqësojnë grupet klasike të interesit apo dhe të institucioneve, sikurse janë organizatat e shoqërisë civile. Ne ishim të vetmit të përfaqësuar dhe të ftuar në këtë seancë dëgjimore nga Komisioni i Ligjeve si përfaqësues Komitetit Shqiptar të Helsinkit, që kemi shprehur rezerva shumë të forta për sa i takon procesit, mënyrës që është ndjekur nga Këshillar Gjyqësor për pjesën e vlerësimit të hartës së re gjyqësore, por dhe propozimeve të saj, duke evidentuar shumë problematika të cilat në fakt u adresuan edhe gjatë kësaj seance dëgjimore, pavarësisht se duhet të themi që Kuvendi ka vetëm rol mbikëqyrës parlamentar për zbatimin e ligjeve, kompetenca ekskluzive për miratimin përfundimtar të hartës së re gjyqësore takon Këshillit të Ministrave dhe me keqardhje ne vretëm si përfaqësues të Helsinkit që Ministria e Drejtësisë dhe Këshillar Gjyqësor nuk donin, nuk dëshironin më të reflektonin e konsideronin një proces të mbyllur tashmë propozimet për hartën e re gjyqësore, të cilat do t'i kalojnë Këshillit të Ministrave për t'u miratuar. Pra, 6 orë gjysmë seance posaçme ishte një proces thjesht formal, sa për të thënë? Në vlerësimin tim ishte një proces formal për të dëgjuar më shumë ata që nuk do duhet të dëgjoheshin më shumë në këtë seancë dëgjimore, për kundrejt nevojës për të dëgjuar më shumë avokat, jurist, pedagog, përfaqësues shoqërisë civile, sepse ne i kemi dëgjuar dhe ridëgjuar argumentat e Këshillit Lartë Gjyqësor e Ministrisë Drejtësisë për sa i takon hartës, ku presupozohet që në vlerësimin e tyre kanë bërë gjithçka kanë mundur, por që në vlerësimin ton, pavarësisht përpjekjeve të Këshillit Lartë Gjyqësor, procesi është realizuar në mungesë të një transparence, pasi duhet të theksojmë që grupi i punës për vlerësimin e hartës gjyqësore është ngritur në shkurt të vitit 2019. Lançimi publik i raportit vlerësimit dhe propozimeve të Këshillit Lartë Gjyqësor është bërë në dhjetor të vitit 2021. Rreth këtyre 3 viteve, pavarësisht kërkesave tona për të patur akses të paktën për të dëgjuar diskutimet e mbledhjeve të grupit punës, ne nuk kemi mundur të dëgjojmë asnjë diskutim. Dhe harta apo propozimet për hartën e re bashkë me vlerësimin na u dhan në pjesën fundore të procesit finalizimit të tyre, ose më saktë pasi ato ishin finalizuar, pavarësisht se u konsideruan draft, gjë që e pamundsoi që metodologjia me cilën grupi punës kishte punuar për afro 3 vite të zhbëhej dhe të shikoj një metodologji ndryshe që evidentonte më mirë nevojat që kanë qytetarët sot për akses efektiv në organet e sistemit të drejtësisë. Si mendoni, pse është proceduar në këtë mënyrë për një draft kaq të rëndësishëm, rikonfigurim, riorganizim të hartës gjyqësore në vend, të mos realizohen konsultimet publike me grupet e interesit, me organizata jo fitimprurse që kanë në fokus në fakt, siç është edhe Komiteti Shqiptar i Helsinkit, pikërisht fusha të tilla. Kryefjala e kundërshtimeve të përfaqësuesve të KLG-s dhe Ministrit të Drejtësisë ishte që ne nuk kemi detyrim që përgjatë procesit hartimit të hartës gjyqësore të kemi pjesë të konsultimit dhe organizatat shoqërisë civile apo dhe më gjërë. Dhe theksi u vendos të këfakti që kanë patur ekspertët më të mirë të misioneve të asistencës ndërkombëtare,
Gjithë në vlerësimin ton, krijon një shasje në standard të dyfish në mënyrën se si zhvilluar procesi konsultimit. Pse e them të gjë? Vërtet ekspertë ndërkombëtar mund të jenë njohës shumë të mirë të praktikave apo dhe standardeve ndërkombëtare, edhe pse kjo është e diskutueshme për propozimet e hartës së re gjyqësore. Sepse, ndoshta do ta elaborojmë pak më vonë, por të ndalemi pak vetëm te procesi. Pse duhet ishte nevojshme që dhe aktorët vendas, shoqëria civile, pedagogjia, avokatia të ishin pjesë e një grupi pune që ka filluar punën e tij që në shkurt të vitit 2019. Pikërisht për të krijuar një larmishmëri diskutimi që do të pasuronte metodologjinë dhe që nuk do bënte që diskutimet për këtë hartë të kufizoheshin diskutime vetëm të një grupi më të kufizuar, ku ishin ekspertët ndërkombëtar, përfaqësues të gjyqësorit, të cilët pavarësisht punës që mund të kenë bërë përgjatë këtij procesi kanë konflikt interesi, pasi bëhet fjalë për përfaqësues të gjykatave që edhe presupozohet që do të shkrihen dhe do të shkojnë drejt gjykatave më të mëdha. Kështu që është e vërtet që se pash pak një revolt në mënyrën se si këllë gjë, dhe Ministri i Drejtësisë, le themi, reflektoi për faktin, le themi, të mungesës larmishmërisë në përfaqësim të grupit të ngritur të punës, duke thënë që personalisht thashë që në sytë e një vëzhguesi të pavarur dhe të paanshëm, sikurse dhe Komiteti i Helsinkit është apo dhe vëzhgues të tjerë të shoqërisë civile, prezenca e antarëve gjyqtar në një grup pune ku gjykatat në cilat ata janë duke punuar presupozohen që do të shkrihen mbas miratimit të kësaj harte gjyqësore, krijon pikërisht pikpyetje për sa i takon aspekteve të konfliktit të interesit, duke patë parasysh që ne shkuam drejt Këshillit Lartë Gjyqësor pikërisht për të luftuar korporatizmin në sistemin e drejtësisë, për të luftuar qasjen që gjyqtarët në Këshillin e Lartë Drejtësisë, në organin e vjetër, ishin ata që mbronin kolegët e tyre përpara procedimeve disiplinore dhe karrierës. Qasje po shkon drejt në anë të kundërt. Porozon pritshmëritë. Pra ne ngritëm të njëjtën pretendim për sa i takon procesit, duke thënë se nuk e zhvillua atë proces të hapur, transparent, me mundësinë që dhe të tjerë të bashkoheshin dhe të jepnin mendimin e tyre. Dhe përgjigjja e tyre ishte që ne nuk e kemi detyrim. Por ndërkohë, kur jepnin kundër argumentat për ato çështje të diskutueshme të hartës gjyqësore, kundërargumenti që u përdori ishte që këtë e kanë thënë ekspertët e huaj, por kjo nuk përbën mjaftueshëm argument në kushtet dhe në kontekstin shqiptar, Dafina, sepse flasim për një shtet që nga pikpamja zhvillimit ekonomik, mundësive ekonomike që qytetarët kanë, do të krijoj vështirësi shkrirja dhe ulja drastike numrit të gjykatave për aksesin efektiv në organet e sistemi drejtësisë. Do të krijoj vështirësi jo vetëm përsa i takon faktit që këta qytetarë nuk do të kenë gjykatën afër vendbanimit të tyre, por edhe për faktin që janë në pamundësi ekonomike për të përshkruar kilometra të tërë dhe për të mbërritur drejt gjykatave që do të përfitin kompetencat e gjykatave pranë të cilave këta qytetarë kanë çështjet e tyre. Dhe në përfundim të një procesi kaq të rëndësishëm, para se të kaloj Këshillit Ministrave, të thuash që Ministria e Transporteve nuk ka informacion për transportin publik që ofrohet ndaj qytetarëve dhe për kohën që i nevojitet një qytetar që nuk ka mundësi të paguajë një taksi apo të ketë automjetin e tij privat për të shkuar nga vendbanimi ku ai ndodhet drejt gjykatës ku do të transferohet çështja e tij, mendoj që kjo është një mangësi shumë substanciale dhe nuk mund të pranohet kjo mangësi në kushtet kur vetë Këshilli i Ministrave është organi që miraton një harë gjyqësore ku ministria që ka në varësi nuk jep informacion për kushtet e transportit publik në vendin tonë, një kriter shumë i rëndësishëm për sa i takon hartës së re gjyqësore. Mirë, do të shkojmë në një tjetër lidhje me zotin Lena, që më pas edhe për shkak të agjendës edhe angazhimit ta lëmë të lirë. Zoti Lena, nisur nga konfigurimi që është bërë deri tani hartës, pra që me gjasa edhe nga këtë që deklaroi zonja Skëndaj do tjetë përfundimtar, nuk do të ketë ndryshime të tjera pas 6 orë i gjysmë seancë të posaçme dëgjimore. Por gjithsesi, nëse shohim këtë konfigurim, a mund të ketë përmirësime të vogla që ta bëjnë ato funksionale apo në mënyrë absolute në vlerësimin tuaj nuk do të jap efekt? Shiko, nuk do të funksionojë. Në fillim unë ju përmenda faktin që pritshmëri tona ishin shumë të vogla. Pa ashtu edhe zonja Skëndaj e konfirmoj këtë fakt dhe është mëse e vërtet ajo që përmëndi zonja Skëndaj që dhe gjesa në komisionin e ligjeve është nuk ka asë një efekt juridik, asë i vetë një organ që vendosë është Këshilli i Ministrave.
Thonë që këshilli i ministrave javës tjetër, thonë do të thonë nuk mund të... Thonë që këshilli i ministrave javës tjetër do të miratoj këtë kanë. Kush e thotë? Dhe pasaj ngellet... Po tani, sa shë theme... Janë burime, tuajat, okej. Edhe pasaj në ngellet e vetë mja rrugë kundështimi në mënyrë ligjore. Është e vërtet që... është përdorur një metodologji shumë e gabuar, është e vërtetë që të gjitha pretendimet që ata në këtë grupin e punës që pretendojnë që kanë bërë një punë shumë të mirë nuk qëndrojnë, është e vërtetë, që të mbështesë zonjën Skëndaj, ne kemi miratuar disa rezoluta që janë të këshillit përgjithshëm, të asamblesë përgjithshme të këshillit e Evropës, dhe një nga ato është edhe aksesi në drejtësi një pjesë të cilave, është në të cilën është përcaktuar të bëjqarë që gjykata me afrit duhet jetë 1 orë gjysmë me transport publik, ose maksimumi 30 km në vija jurore. Kjo ardhë gjysore vjen desh jo vetëm me interesat e popullit, vjen desh edhe me rezolutat e Asamblesë Përgjithshme të Këshillit e Evropës. Kështu që unë nuk di çfarë të them më, sepse gjatë gjithë këtyre kohëve ne i kemi thënë i gjitha i kemi nxjerrë të gjitha në pa, është e vërtetë që po bëhet një dëgjese e cila nuk ka asnjë lloj efekti dhe ne kemi ditur që më parë këtë që dëgjesa nuk ka asnjë lloj efekti juridik apo asnjë lloj efekti detyrues në lidhje me variantin përfundimtar të dalë nga këtë legjëja, i cili sipas gjithë gjasave do të kalojë nga Ministria e Drejtësisë në Këshillin e Ministrave për miratim shumë shpejt. Dhe atëherë kjo arte gjyqësori do filloj funksionimin e saj. Defektet dhe të metat e kësaj arte gjyqësori do filloj shumë shpejt. Unë e besoj që ato jo vetëm do filloj shumë shpejt, po i gjithë njerëzit do të ndjejnë pasojat e dëmshme të kësaj arte gjyqësori, pasi do jetë një katastrofë totale në gjitha gjykimet që mund të zhvillohen. Për të marrë një shembull, përveç shembullit që solli avokati Dhaka, në lidhje me gjykatat para vitit 98, unë po ju sjell si gjykësi shembull gjykatën e apelit administrativ, në të cilën ka çështje që kanë 6 vjet pa u gjykuar. Domethënë gjykata e apelit administrativ është në kolaps të plot, sepse gjykatën e apelit administrativ u shkaqën nga më të ndryshmet, u dyn një sasi shumë e madhe çështjes dhe aktualisht aty ka çështje që kanë 6 vjet pa u gjykuar. Pra, një person i cili ka një çështje dhe vendimin e merr pas një kohe shumë të gjatë, atëherë ai nuk ka më ndonjë në shumë çështje, nuk ka më të drejtë reale për të ekzekutuar. Në çfarë kuptimi? Nëse ju jeni në gjykim për një send të caktuar dhe gjatë kohës që ky send është në mosmarrveshje dhe është i bllokuar, atëherë ekziston mundësia që ky send derisa të përfundojë gjykimi të shkatërrohet dhe të mos ekzistojë më. Atëherë pala që fiton gjyqin, çfarë përfiton nga kjo vonesë gjyqësore? Është ajo që tha ju që në fillim të emisionit, një drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Drejtësia nuk duhet të vonohet, drejtësia duhet të ketë efekte dhe impakt sa më të shpejt një jetët e njërëzve, sidomos, po e theksoj dhe njërë, edhe në qështjet penale, edhe në qështjet penale është shumë e ndjeshme. Unë e kam thënë në gjitha intervizita që kam dhënë më parë, kam një përvoj 29 vjeçare në profesion, kjo arti gjysori do nëzisë në mënyrë taksative vetë gjysin. Në qovë se një fshatari në ERSEK do t'i vjedhin mushkën, ju e mendoni që aji do ndjekë gjyqin e gjykatën e apelit të Tiranës. Ju e mendoni nëse ai në ERSEK shef një bashkëshatar i cili ka vjedhur mushkën. Ne në fakt urojmë të mos ndodhë kjo dhe ndoshta nuk është as mirë që ta artikulojmë në një emision televiziv që mund të shkohet edhe që të sugjerohet vetë gjyqësia. Zoti Lena, faleminderit që ishit pjesë e misionit argument. Jo, nuk sugjerohet vetë gjyqësia. Absolutisht jo, por edhe si opcion, si mundësi që si mund të shkojmë drejt saj. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit okay, argument. Para çu duhet bëja zoti Lena një ftesë, lutem klientët hajdeni bashkë me ju me avokatët në ndërmjetësim. Me një seancë merret një vendim ku dyja palët fitojnë. Në qoftë se do kishim ndonjë dispozit kodin e procedurës civile me përjashtim të nenit 25. Do ua vë në dispozicion sapo të mbarojë emisioni. Me përjashtim
me përgashtim të nenit 25 në të cilën thot që gjukata i rekomandon palve pajtimin dhe ndërmjesimin, në qovë se do kishe një dispozit të tjetër, o apo që vendimi ndërmjesimit ishte titull ekzekutiv, është titull ekzekutiv, lutem, është ligji 10.385, dhe avokatja që ishte aty e di shumë mirë, në asnjë ne nuk përmendet ndërmjesimi. Megjithatë, juve keni të drejtën tuaj thoni çfarë të doni në emision, po ligji është ligj, është shkruar rrezeza në të bardhë, në asnjë ne në këtë kodit të procedurës civile nuk përmendet ndërmjesimi dhe e keni shumë gabim këtë që thoni, sepse për sa i përket unë ju bëj ftesë të dalim të dy në një emision televiziv. Dalim për të doni. Mendoj edhe jashtë emisionit kush është titulli ekzekutiv e ka përcaktuar edhe më qartë. Marrveshja e ndërmjetësimit është titull ekzekutiv si një vendim i gjykatës arbitrazhit. E vjojmë atë diskutimin me zonjat që kemi në studio. Faleminderit edhe një herë zotë Elena. Zonja Daka, sigurisht tashmë duhet të jetë përmbyllur edhe seanca e posaçme dëgjimore, por me ato që dëgjuam nga zonja Skënda, e cila ka qenë deri në momentet e fundit, duket se nuk do të ketë një ndryshim. Pra, e çmoj shumë fjalën si zonjës Skëndaj edhe në këtë rast. Harta e konfiguruar duket se do të shkojë edhe për kemi pasur asnjë lloj pritshmërie për vendimin që do të marrë kolegjia dhe ministri i drejtësisë. Ajo ka qenë një vendim gati i paracaktuar dhe kështu do të ndodhë në gjykimin tim dhe në gjykimin e shumë kolegëve të mi. Pra, ajo hartë do të miratohet, hartë e regjysore, duke marë përsipër dhe kostot në fakt që do t'jenë në kundra qytetarëve. Me që të janë gjithë grupet e interesit të reshtuar a kundra, ja, shohim vetëm kolegjën nga njëra anë dhe në ditin kare ministri. Më lër të them mendimin tim. Ideja është kjo që unë më ka bërë përshtypje dhe një deklaratë e ministri drejtësisë apo e një antarëve të autorëve të grupit të punës, që kanë relatuar që këtë eksperiencë e kanë parafruar nga eksperiencat e BE-së, e Danimarkës, e Suedisë, e këto, duke neglizhuar faktin që ati ka një infrastrukturë, dhe me thënë, ideale, dhe duke neglizhuar faktin që këtu kemi një transport publik që le për dëshuruar, kemi një sistem gjyqësor me shumë të meta, kemi probleme në eficiencën e gjyqësorit, kemi munges në logistik, kemi një sërë të meta shpra në kontekstin e përgjithshëm, dhe kurse si, kjo nuk mund t'ishte deviza, apo nuk mund t'ishte ajo, si më thonë, pjesa që mund t'ishte e konsiderushme, kanë gabuar në tërsinë e tyre, kjo do të ndodhë tashmë. Një ditë do të konsiderohet sërish një si një vendim. Kanë gabuar, Toni, i diktuar nga rrethanat, apo është e qëllimshme? Unë mendoj se këtë duan të kontrollojnë gjyqësorin, duan të kenë një kontroll në gjyqësor, duan të, nuk e di pse, dhe me thënë, duan të mohojnë aksesin qytetarve, duan të, dhe me thënë, të kenë një kontroll dhe të mos lejojnë qytetarët që të bëjnë zgjedhjet e duhura, të fusin një lojë, paniku edhe qytetarët për të kërkuar të drejtat e tyre, nuk e di çfarë po ndodh, është një mendim krejtësisht i pastudiuar, do të arrijë një konkluzion shumë shpejt që gjitha ka qenë e gabuar, do të jetë një farsë, gjitha kjo do të ketë një kosto të konsiderueshme, pasi qytetarët do të mohohet totalisht aksesi, do duhet 20 vjet për të mbaruar një qytet gjyqësore, shumë qytetarë do të heqin dorë nga zgjidhja e çështjeve në rrugë gjyqësore, dhe gjitha kjo do të prodhoj një klim të pashëndechme, një klim të pafavorshme, dhe ne do të bëjmë hapa shumë bravo, do të bëjmë një regres të pa diskutushëm. Mund të kishte një zgjidhje më të përshtatshme se sa kjo hartë? Harta nuk do të ishte miratuar, dhe me dhe në gjukatat, gjukatat... Nga nga tjetër, cila do të ishte zgjidhja? Gjukatat po zbrazen për ditë më shumë për shkak të vetingut? Duhet, dhe me dhe në gjukimin tim, dhe me dhe duhet ishin përfshirë në proces, duhet ishin përfshirë në gjukata, magistrat të ri në kone dur, duhet ishin, duhet e rritur infrastruktura, duhet ishe fugjizuar eficienca, duhet... Dhe të kishte njësur me kushtet të tjera reforma? Po nuk është menduar totalisht, pra, më kupton, domthon mungon gjithçka. Domthon e kanë posbrazën gjykatat, ndërkohë që domthon nuk kishin një trup gati për ta përfshirë gjyqësor. Gjykata apelit ka ngelur me 9 gjyqtar. Në gjykatat e shkallës së parë, un kam një statistikë, domthon kanë qenë rreth 13400 dosje në vitin 2021, janë bartë në 2022-shin dhe vetëm 312 çështje janë gjykuar, ndërkohë që një mal me çështje çdo gjyqtar
ka ende 3.000 ose 4.000 dosje në dorë, pra është pa mundur që të jemi drejt një zgjidhje reale, duhet ishte shtruar, duhet ishin shtuar ato gjyqtar, duhet ishte shtuar trupa gjyqësore, duhet ishte ndrequr infrastruktura, domethënë kishin hapa shumë të rëndësishme për të bërë, kishin gjëra për të bërë shumë të rëndësishme. Të cilat nuk janë bërë deri tani. Jo, jo, në këtë, në këtë situata po përkeqësohet. Mund të ketë një zgjidhje në vlerësimin. Të shfuqizohet ky vendimi, të rinë gjykatat e apelit siç janë gjashtë, të rinë gjykatat e rrethëve siç janë. Dhe të përfshije në sistem gjyqtar të rinj nga magistratura, të përfshije në sistem sekretare gjyqësore dhe ndihmësa ligjor, në mënyrë që të ecet me ato çështje gjyqësore, në që publiku të ketë akses dhe të marrë drejtësinë në kohën e duhur. Pra çtohen ndihmësa, çtohen gjyqtar, çtohen sekretarët e specializuar. Kjo është ajo që duhet qytetarëve, duhet produkti. Unë dua të përmend edhe një dispozitë që është në kodin e procedurës, në 399 Rida Edi, ku në kodin e procedurës është përfshirë dhe gjykimi i kërkesave për konstatimin e shkeljes të afatit të arsyeshëm, janë përcaktuar në kodin e procedurës afatet e arsyeshme për gjykimin e një çështje dhe ka një dispozit ku qytetarëve u jep të drejtën për të mbytur padi në rastet e kur u shkaktohen dëm nga kozgjatja e procesit, dëm pasuror dhe jo pasuror, dhe ka shumë qytetarë që duan ta aplikojnë dhe nëse qytetarët do të rendi për ta aplikuar këtë dispozit. Nëse aplikojnë të gjithë. Jo, nëse aplikojnë të dispozit, fatura do të ishte e konsiderueshme. Ky do të ishte pastaj ajo fundi i gjithë kësaj që po ndodh. Do të diskutojmë, po, për ta përmbyllur? Po, për ta përmbyllur, do me thënë, nëse do t'ishin aktorët si që janë, grupet e interesit do t'ishin, do dëgjoheshin si që duhet, dhe do të bashkëpunoni në formën e dur, do të kishim një produkt të mirë, qytetarët do të kishin akses në drejtësi, do të kishin një proces që një sistem drejtësi do të zhvilloj dhe nuk do pëson të regres absolutisht. Kjo është në gjykimin tim a çfarë do të ndodhte. Do të kalojmë pas tek zonja Skëndaj me gjitha sugjerimet, rekomandimet që keni dhënë edhe më herët por edhe sot në seancën e posaçme, se cila mund të ishte një zgjidhje e mirë në këtë situatë që ka krijuar reforma në drejtësi. Mund t'ja dalë ndërmjetësimi që të zgjidhë konfliktet edhe duke qenë se gjykata do të reduktohen edhe të mos rrezikojmë të shkojmë drejt zgjidhjes së konflikteve, mos marrveshjeve me vetë gjyqësi. Tani unë i mbështes avokatët dhe për situatën që janë. Jeni dhe po vetë avokate duhet të thënë. Sigurisht, por që unë i bëj ftesë edhe zonjës Daka që pse mos e shohin ndërmjetësimin si një hallë tani për të shkarkuar gjithë procesin dhe gjithë këtë ngërsh që flasim për të mëtat e sistemit, por atë ndërmjetësinë e shikoj si alternativë. Ne duhet të fol për çfarë nuk shkon në sistemin e drejtësisë. Po jemi sot për hartën gjyqësore, për të mëtat e hartës, për problemet që prodhon harta gjyqësore, implementimi i hartës së re gjyqësore. Unë nuk e neglizhoj ndërmjetësimin as si alternativë. Po nuk jemi sot për një qëllim dhe për një gjë tjetër, më kupton? Jemi këtu sot për diskutuar se harta gjyqësore do të humbas, do të bëj që qytetarët të mbasin u basin aksesin në drejtësi. Pra për të meta dhe për çfarë do të prodhoj harta e re gjyqësore. Lutem, jam... Unë po i sqaroj dhe ju dhe i qytetarët, po marrë një rast të thjeshtë, sepse zoti Lena donte një argument apo një kazus. Pra, e zëm, në një divorc, me dy avokat, bëhen dy gjyqe. Bëhet ndarja dhe pasojët e ndarjes, bëhet dhe gjyqi. Po duhet bindë dakord parë, nëse nuk bindë dakord të shkojnë gjykat pra është alternativë. Jo, pa diskutim, po diskutim në respekt të diskutimit. Po pra në respekt të diskutimit. Pra, bëhen dy gjyqje, dy procese gjyqësore, procesi parë për divorcin dhe për pasojat, i cili zgjat disa vite dhe kërkon nga dy avokat secili, kur mbaron kjo është një proces tjetër, një gjyq tjetër për pasurinë. Mendo, nëse palët ju sillin palët tek ndërmjetësi, bëhet vetëm një gjyq, pra të dy gjyqet bashkohen, një gjyq dhe një seancë. Këtë do t'jemi diskutimi gjatë, një ramë tjetër, por sot jemi... E këtoni qëfar sjell ndërmjetësimi, mirë moj, abandononi dhe pse po thoni që gjykatat, provoni alternativën e tjetër... Duhet ta provojnë qytetarët. Po pra, kjo që ju të sillni klientët dhe qytetarët tek ndërmjetësi. Dhe ne zhbllokojmë situatën, shkarkojmë gjyqësorin, ndihmojmë qytetarët, më pak lek të shpenzuara për proceset gjyqësore. Jemi këtu për të bërë për të reflektuar autor të hartës për që të shfuqizojnë vendimin, sot dhe të marrë një dërali me një qëndrim ndryshe. Do të jeni diskutim tjetër kjo dhe ndërshë diskutim shumë i fritëshëm, por sot jemi për një gjë tjetër, apo jo? Me që të tënë, në munges harta duke qënë se provonë me milion në qytetarët nga aksesin në drejtësi, ndërshëta mund propozohet si një zgjidhje. Po mund tjetë një randi veçantë, por sot jemi për të thënë për të metat e hartës gjyqësore. Edhe impaktin... Por asnjëherë ju avokatët nuk e përmendin ndërmjetësimin. Pra duhet të thoni qytetarëve, ka dy zgjidhje të gjithë konflikteve. Është zgjidhja jashtë gjyqësore me ndërmjetësim, dhe nëse nuk arrihet shkohet në gjykat,
ose është zgjidhja tjetër me gjykatë. Do të thashë shqiptarët janë të prirur, pra duan të zgjidhin në gjykatë kryesisht okay. Me veshët e tyre. Duke po pra duke ditur që me një seancë, me 2-3 orë, është vullneti i palëve, është vullneti i palëve, zgjidhin ata do të shkojnë gjykatë apo ndërmjetësim. Dhe shqiptarët janë prirur, janë prirur të shkojnë gjykatë. Po mi pra, ne ti bëjmë një edukim ligjor, ju ti sillni klientët tek ndërmjetësi. Të rregullojmë hartën një herë, të mundohemi të rregullojmë, të reflektojmë autorët. Unë kam për qytetarët në fakt, unë kam për qytetarët që përmendni fjalën gjithmonë vetë gjyqësi, sepse në ndërmjetësim, jo vetëm zgjidhet konflikti, gjë që nuk ndodh në një proces gjyqësor, sepse njëra pal humb njëra tjetër, por ne rregullojmë marrëdhëniet midis njerëzve. Po mos humbasim fokusin, qytetarët duhet kuptojnë pse ne kundërshtojmë sot hartën e re gjyqësore. Domethënë duhet të fokusohemi ende në minutat e fundit në këtë segment. Do të shkojmë qëllimi jonë. Do të shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare dhe në fund do të ndalemi pikërisht në mënyrë të përmbledhur të gjitha rekomandimet, sugjerimet që vijnë për zgjidhur këtë situatë, nëse do të konsiderohen kërkesat që vijnë nga shoqëria civile, nga avokatët, nga gjitha grupet e tjera të interesit për të mos e zbatuar këtë hartë gjyqësore që është konfiguruar deri tani. Mirë, jemi këtër në studio, vion diskutimi edhe për gjatë publicitetit, është pjesa e fundit e emisionit Argument për sonte, kemi në fokus hartën e re gjyqësore. Zonja Skëndaj, duket se kemi ardhur në këtë pikë për shkak të reformës në drejtësi dhe pasojave që ka prodhuar përmes procesit të vettingut, duke reduktuar gjithnjë më shumë numrin si të gjyqtarëve ashtu edhe të prokurorëve në detyrë, proces që vijon ende dhe duket nëse do të vazhdojmë me këto ritme, pra siç kemi parë në pjesën e parë në gjysmën, nëse i konsiderojmë 50%-in e parë të vetuar, duket se do të ketë ende mjaft largime nga sistemi, mjaft dalje nga sistemi. Është kushtozuar kjo lëgjëja për shkak të kësaj situate? A mund të kishte një zgjidhje tjetër më të arsyeshme, më të favorshme për qytetarët, për avokatët dhe për gjithë grupet e tjera të interesit? Atëherë, kjo ligjëja thotë që arsyeja sepse kemi shkuar në reduktimin e numrit të gjykatave nuk ka qenë për shkak të vakancave që janë krijuar në kuadër të procesit vettingut, por për të siguruar një shpërndarje proporcionale të ngarkesës për gjyqtar në ato gjykata të cilat nuk justifikojnë me organikën e gjyqtarëve, pikërisht ngarkesën mesatare të çështjeve referuar të dhënave të ponderuara për 3 vitet e fundit, dhe që sipas këtyre të dhënave, sipas këtij ligjës, kjo ngarkesë është 429 çështje për gjyqtar. Dhe presupozohet nga tabela dhe informacionet që ka vënë në dispozicion që një pjesë e gjykatave, gjyqtarëve në gjykatat e vogla kryesisht janë nën këtë ngarkesë të ponderuar, pjesa tjetër janë kanë një ngarkesë shumë herë më të lartë. Flasim për gjykatat e rrethëve gjyqësore. Gjykatat e apelit më pas kanë një ngarkesë të ponderuar mesatare diku tek 220 ca çështje për vit. Në fakt shqetësimi ynë Dafina është që kur flasim për ngarkesën në sistemin gjyqësor, ne nuk mund të lëmë më njan edhe faktorët të cilët kanë çuar në këtë ngarkesë, që mund të jenë faktor që kanë qënë që para reformimit të sistemit të drejtësisë, për shkak të fluksit të çështjeve, për shkak të vonesave, shpeshherë të pajustifikuara, të krijuara, qoftë nga trupat gjyqësor, qoftë nga avokatët, për shkak të faktit që jo të gjithë gjyqtarët kanë qënë të përgjeshëm dhe llogaridhënës, ama ne nuk mund të mohojmë që një pjesë e stokut të krijuar në gjykata, gjithashtu ka ardhur për shkak dhe të vakancave që janë krijuar si për shkak të procesit vettingut, por edhe për shkak të largimeve nga sistemi, ndorheqjeve, për shkak të mbushjes së moshës pensionit e kështu me radhë. Nga 403 gjyqtarë në Mosgaboj, të miratuar me dekretin e presidentit Republikës në vitin 2012, aktualisht në sistem janë 222 gjyqtarë, që do të thotë afro gjysma e tyre janë në sistem. Dhe kur ne vlerësojmë pikërisht ndarjen proporcionale të ngarkesës, përgjigje së parë, ose më saktë pyetje së parë që ne duhet t'i japim përgjigje, është a është e mundur me këtë numër gjyqtarësh që të përballohet kjo ngarkesë e ponderuar, e cila në fakt i është referuar organikës së paplotësuar, pra i është referuar numrit prej 403 gjyqtarësh, dhe më pas të kalojmë dhe të bëjmë vlerësimin se sa gjyqtarë do të na duheshin idealisht në secilin prej këtyre gjykatave, me qëllim që gjykatat ishin funksionale, eficiente dhe të përgjigjeshin nevojave për drejtësi.
Problemi tjetër që konsiston në kuptimin e ekzistencës së gjykatave është që vetë ligjëri kërkon një minimum prej 7 gjyqtarësh në gjykatat e rrethëve gjyqësore dhe prej 10 gjyqtarësh në gjykatat e apelit. Dhe kjo ligjëja, duke bërë pikërisht vlerësimin e saj, që në argumentin tim është më shumë matematikor se sa një vlerësim i cili duhet i përgjigjet nevojave të qytetarëve për drejtësi, vlerëson që duke shënë se një pjesë e këture gjukatave të vogla, si e Kurbinit, gjukata e Lushnjës, gjukata e Krujës, po, apo gjukata të tjera, si kurse gjukata e Kurbinit, nuk e ditë do me thëmë, janë disa gjukata të vogla, duke shënë se këto gjukata nuk përmbushin numrin e gjyqtarëve prej 7 gjyqtarësh, atëherë është më mirë që ata gjyqtarë që janë pjesë e këtyre gjykatave t'i kalojmë në gjykatat të qyteteve më të afërta, që janë dhe më të mëdha për sa i takon çështjeve dhe përbërjes, dhe në këtë mënyrë ne bëm të mundur një shpërndarje të ngarkesës në mënyrë proporcionale. Kjo llogaritja matematikore, siç thua, e shpjegon, pra e justifikon në vlerësimin e 10 gjykatave për një herë, pra nga 22 do kemi vetëm 12. Atëherë në vlerësimin tim nuk e justifikon. Në vlerësimin tonë më saktë për shkak të argumentave që kemi dhënë si organizat. Përse nuk e justifikon? Sepse nevoja imediate që ka sot sistemi gjyqësor dhe rrjedhimisht kësaj nevoje duhet i përgjigjet Këshilli Lar Gjyqësor për shkak të kompetencave që ka, është të vlerësoj nëse këta gjyqtarë që ne kemi në sistem a mundet të përballojnë ngarkesën e çështjeve, e cila varion në numër të konsiderueshëm çështjesh për gjyqtar. A është e mundur që edhe nëse këto gjykata ne i bashkojmë dhe ulim numrin mesatar të çështjeve dhe mund ta kalojmë nga 700 në 600 apo në 500, prapë me 500 çështje në vit, a është normale që sistemi të funksionojë, të japi drejtësi eficiente dhe në kohë për qytetarët? Dhe unë them që jo, kjo nuk është zgjidhja e dur. Zgjidhja e dur do të ishte që vlerësimi i ngarkesës së gjyqtarëve të ishte i shoqëruar me zgjidhje të tjera të nevojshme dhe imediate për procesin dhe për sistemin e ri të drejtësisë, për të bërë të mundur që pikërisht në këtë periudhë tranzitore kur ky sistem po vuan për të dhënë drejtësinë për shkak të pamundësisë dhe numrit kufizuar të gjyqtarëve, të shikohen zgjidhje të tjera të ndërmjetme që nuk e dëmtojnë procesin, por që të paktën i garantojnë qytetarëve që çështja e tyre të gjykohet në gjykatat ku ata kanë vendbanimin e tyre, pa e ulur numrin e gjyqtarëve, ndoshta duke parë mundësinë që një pjesë e këtyre gjykatave të kthehen në gjykatë deg, pikërisht të gjykatave mom, e kështu me radhë. Pra zgjidhjet janë të shumta. Por në propozimin e këtyre zgjidhjeve ne duhet jemi të kujdesshëm, sepse vet ligji parashikon kritere të cilat ne nuk i kemi mundësitë për t'i vlerësuar. Kur themi kushtet e transportit publik, kur themi zhvillimin ekonomik të vendit, kur flasim për akses në drejtësi të njerëzve në nevojë, për shkak një nga argumentat që sot le të themi na u dha në këtë seancë gjymore si kundër reagim për ne që kundërshtojmë pikërisht metodologjinë e ndjekur nga KLG është që mos u shqetësoni sepse në ato gjykata të cilat presupozohet që do të shkrihen, godina do të vazhdojnë të jenë funksionale, njerëzit do të vazhdojnë të kenë të marrin shërbimet e administratës gjyqësore, depozitojnë kërkesë padit, depozitojnë ankesa dhe për pjesën tjetër të çështjeve të tyre që kanë të bëjnë me drejtën e tyre për të dëgjuar, për të shkuar në seancë, do të jetë pikërisht ndihma juridike falas e garantuar nga shteti ajo që të bëjë të mundur që asnjë qytetar të mos privohet nga e drejta për akses në drejtësi. Mirë, po kjo është një përgjigje shumë e nxituar. Edhe me thënë drejtën, edhe mënyra se si le të themi ministri i drejtësisë e relatoi këtë kundërargument në seancë dëgjimore me nota të forta kritike edhe ndaj organizatave shoqërisë civile, duke cilësuar dhe sa lekë janë dhënë nga buxheti i shtetit për një pjesë të organizatave që ofrojnë ndihmë juridike falas, në vlerësimin tim ishte një mënyrë jo e duhur dhe mund të them që ishte një formë e pastër presioni dhe censurë ndaj një pjesë të këtyre organizatave. Së pari më duhet të sqaroj për opinionin publik që ne si organizatë nuk marrim asnjë fond nga buxheti i shtetit dhe rrjedhimisht asnjë fond nga shteti për ofrimin e ndihmës juridike falas. Madje shumë herë këtë gjë e kemi bërë me kapacitetet tona vullnetare të brendshme dhe në sforcim tepër të lartë të stafit organizatës që për të përgjigjur nevojave të qytetarëve. Së dyti, nuk mund të anatemosh punën e organizatave nëse kanë një mendim ndryshe, duke thënë që
këto organizata kanë afiliacione politike. Në fakt, kjo, ky është një argument i cili jo vetëm nuk qëndron, por shqetësonon dhe dëmton jo vetëm reputacionin e organizatave, por lirinë e organizimit dhe lirinë e shprehjes, që është shumë e rëndësishme për sektorin e shoqërisë civile. Dhe së treti, nëse ne dalim me konkluzionin që ndihma juridike falas e garantuar nga shteti do të plotësoj nevojat e aksesit në drejtësi për shkak të uljes drastike të gjykatave, duhet kemi parasysh që ligji parashikon, ligji për ndihmën juridike falas, parashikon në fakt disa kritere të cilat plotësohen vetëm nga një nën bashkësi e njerëzve që ne mund t'i fusim të bashkësia e njerëzve që në paftësi financiare apo me të ardhurat dhe pasurit të pamjaftushme. Dhe e një proces i komplikuar, dhe përverse, burokratik i stërgjatur që në shumë raste i bën qytetarët të largohen. Dhe përmbi të gjitha, ka qytetarë të cilët kanë çështje drejt për së drejti me shtetin dhe mund të kenë konflikt interesi dhe shikojnë si jo të përshtatshëm figurën e një avokati që financohet nga shteti për të mbrojtur të drejtën kundër shtetit. Zonja Daka, kemi mbritur në fund të emisionit argument për sonte, në mënyrë të përmbledhur, cila do të ishin rekomandimet tuaja? Unë kërkoj që, domethënë gjitha kjo që ka ndodhur të rimendohet dhe të rikonceptohet edhe një herë, të merren në konsiderat sugjerimet e avokatit, duke qenë një komunitet, duke qenë faktor në sistemin e drejtësisë, të merren në konsiderat pasi janë vlerësime të drejta, gjykime të drejta dhe rekomandime të drejta, dhe të vlerësohet edhe statusi i avokatit, pasi shumë avokat mund të falimentojnë nga gjithë kjo që po ndodh. Ato zyrat e vogla mund të mbyllin qepenat. Qytetarët do të rëndojnë së tepërmi kostot e gjithë kësaj, pasi nuk do të përballojnë. Pa dashur të ndërpres, por zoti Lena, më duket dha një shifër 12 deri në 14 avokat nuk janë përgjigjur thirrjes edhe qëndrimit të pjesës tjetër të avokatëve, i konsiderojnë si grevthyes, pra i kanë ndjekur çështjet. 95% janë kundra hartës së re gjyqësore. Me 5% ata janë të lirë, individ të lirë, mund të zgjedhin vetë, mund të mbajnë kostet e qëndrimit të tyre. Unë jam këtu për të thënë qëndrimin tim dhe jam dhe për të përcjellë qëndrimin e shumë kolegëve të mi dhe i qëndroj fakti dhe i qëndroj mendimin që duhet rivlerësuar e gjitha, duhet marrë pranë konsiderat sugjerimet e avokatëve pasi janë të vlefshme dhe duhet vlerësuar afatet që vetë kanë përcaktuar në kodin e procedurës. Unë dua, në rinin 399.2, si që dhe rinda e di, është vënë përfundimi i gjykimit çështje administrative brenda një viti nga fillimi i saj në sitirën së shkallë. Jemi 10 vjetë në gjykatën apelit administrativ. Shkon 20 vjetë një çështje deri në gjykatë lartë. Dhe më dispozita që vetë këta gjyqësit i kanë parashikuar, po i shkelin e 5 këmbët. Dhe në kontekstin e përgjithshëm të i rishikojnë të gjitha dhe ta lënë hartën gjyqësore siç është për të mos ngarkuar dhe për të mos çuar në regres të gjithë këtë reformë dhe të gjithë këtë proces në tërsinë e saj. Kjo është mendimi im. Zonja Abdyli? Unë mbështes si den, i mbështes avokatët për edhe shoqërinë civile, por unë i drejtohem sigurisht atyre që në këtë situatë mos t'i lënë në balë qytetarët, por drejtohen tek ndërmjetësimi. Sepse ai do jetë për momentin i vetmi shpresë. Ta lënë hartën siç është një herë. Jo. Dhe ndërmjetësimin ta kemi parasysh patjetër. Unë vlerësoj shumë ndërmjetësimin, por letri harta siç është. Është shumë e rëndësishme që kjo hartë mos shpërbohet dhe mos shkojmë në këtë fazë. Rrugën që keni nisur, jo, por nëse doni të vini ndihmë. Të reflektoj këtë gjëja, nuk kemi çfarë reflektoj. Ne kemi çuar sugjerimet, mirë është merren parasysh, pasi avokatia është faktor në gjithë këtë sistem dhe nuk mund të neglizhohen kërkesat dhe sugjerimet e avokatëve. Unë për këtë jam këtu sonte. Nëse por unë sugjeroj juve në këtë situatë mos i lëni qytetarët në balë, të hajdeni tek ne për të zgjidhur situatat brenda disa orëve. Nëse do të vijoj bojkoti i avokatëve, mendoni se mund të ketë një reflektim për ta përmbyllur? Në seancën e gjymore u tha në fakt nga përfaqësuesi. Ma tha që duket si e përfunduar, pra si një draft. Jo, pra presupozohet që të paktën nga deklaratat që u bën duket se bojkoti do të vazhdojë. Po, por nga ana tjetër, le të themi retorika ishte pak e ashpër dhe besoj që nuk e zgjidh situatën në cilën e ndodhemi sot. Pasi ministri i drejtësisë deklaroi që mund të ketë ndryshime në ligj për të hequr licencën e avokatëve, dhe mendoj që kjo retorikë është e papërshtatshme në këtë periudhë ku besoj që dhoma e avokatisë kërkon reflektim sipas argumentave që ka dhënë. Ne si shoqëri civile gjithashtu kërkojmë rishikim të kujdesshëm të metodologjisë, sepse nuk mund të shkojmë drejt një harte ku kriteret ligjor
vetë këshilli largjësor, një pjesë tyre pranon që e kishte të pamundur ti skanonte dhe ti vlerësonte siç duhet, ku përfshihet në mënyrë të veçantë pjesa e transportit publik, por edhe pjesa e eficiencës së gjyqtarëve, për shkak se sistemi i menaxhimit të çështjeve aktualisht në territorin e Republikës së Shqipërisë në ato gjykata ku aplikohet, nuk ponderon të dhëna të sakta që ti përgjigjen një vlerësimi real të ngarkesës së gjyqtarëve konform standardeve të SEPEZ-s që është organi i Këshillit të Evropës. Pra, për te kësaj të kemi edhe zgjidhje cilësore, vendime cilësore, të mos kemi si ka ndodhur në ndonjë rast që ndryshojnë të dhënat, por çështjet e ngjashme kanë pasur thuajse të njëjtin arsyetim nga ana e disa gjyqtarëve. Shumë faleminderit që ishit me mua në studio, zonja Rinda Skëndaj, drejtore ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, zonja Denisa Daka, avokate, zonja Drita Avdyli, presidente e Dhomës Kombëtare të Ndërmjetësve. Në fakt është hera e parë që në argument të kemi tre zonja në studio, por kishim edhe një zotëri në lidhje me Skype, avokatin Arben Lena, i cili edhe ai ndau opinionin e tij dhe kundërshtit në lidhje me hartën e re gjyqësore. Faleminderit të gjithëve që qëndruat me ne, ky ishte argument për sonte dhe për këtë sezon. Kalofshi bukur.